Dora Bakojanis, gruaja e parë që drejton Athinën në 3500 vitet e historisë së këtij qyteti, duket se ka pasur shumë pak zgjedhje në jetën e saj. Midis tyre, ajo e vetmja dhe e patjetërsueshmja ka qenë politika. Gjyshi ishte një njeri i lidhur ngushtë me politikën, babai që lideri i demokracisë së re dhe kryeministri i Greqisë për 4 vjet, bashkëshorti, një gazetar i njohur dhe deputet, po ashtu siç është aktualisht edhe vllai i saj. E rrethuar nga të gjithë këta, ajo ka qenë e dënuar të bëjë politikë, por pakush mund të parashikonte që vajza më e madhe e Konstantinos Mitsotakisit, politikanit i njohur grek, do të bëhej po aq popullore sa i ati dhe aktualisht, duke u referuar një sondazhi të qershorit 2004, politikania më popullore në Greqi me 71% të mbështetjes. Jeta e saj nuk ka qenë as pak e lehtë. Mitsotakis njihen si familja e tretë në dinastinë politike greke pas atyre të Karamanlisëve dhe Papandreut. Lindi më 1954 në familjen e një politikani të ri që do të bëhej një nga më popullorët në vend. Ishte 14 vjeç kur junta e kolonelëve u instalua në Athinë dhe që dëshmitare arrestimit të dhunshëm të babait të saj. Ai ishte ende në burg kur familja e tij u transferua në Paris. Në kryeqytetin francez, Dora kaloi 7 vite vendimtare, duke njohur nga afër jetën e një emigranteje politike, me mjaft rreziqe, por edhe vështirësi. U diplomua në një shkollë gjermane në Paris dhe më pas ndoqi studimet në Myni. Më 1974, kur kolonelët u rrëzuan, u rikthye sërish në Athinë, ku babai i saj u emërua ministri i jashtëm në qeverinë e Konstantin Karamanlis. Ajo vetë filloi punë si gazetare, ku u njoh edhe me një emër të famshëm të shtypit grek, Dora Bakojanis, një gazetar i djathtë që ishte vënë në shënjesën e grupeve ekstremiste dhe terroriste të majta. Pak kohë më pas, Dora Bakojanis u bë bashkëshorti i saj, ndërsa Dora, që nga viti 1984 filloi të punonte si shefe e kabinetit të Konstantinos Mitsotakis, në atë kohë lideri i demokracisë së re. Por jeta e saj do të njihte një tjetër moment të jetëdhimshëm. Dora Bakojanis u bë deputeti i parlamentit grek, por diskutimet e tij të ashpra e vunë në konflikt të hapur me terroristët. Më 1989, ndërsa i dilte nga ashensori i zyrës së tij, përfaqësues të organizatës terroriste 17 nëntori i bën një atentat. Fëmijët e tij e mësuan lajmin nga radio në autobusin që po i kthente nga shkolla. Ai ka qenë momenti më i vështirë i imi dhe i familjes sime, tregon ajo, por unë dita ta kaloj. Pak kohë më vonë, Dora Bakojanis zuri vendin e bashkëshortit në parlament dhe atë të sekretares së shtetit dhe më pas të ministres së kulturës në qeverinë të Atit. Që nga viti 1993, kur demokracia e re humbi zgjedhjet dhe Konstantinos Mitsotakis u tërhoq nga politika aktive, Dora Bakojanis vijoi një karrierë normale në parlament. Ajo u shënjua si një nga emrat më të rëndësishëm të partisë së saj dhe ky që shkaku që Karamanlis guxoi të kandidonte për herë të parë në historinë e Athinës një grua për kryetare bashkie. Ajo fitoi dhe që nga janari 2003 vijon ta drejtojë atë. Padyshim, lojrat olimpike që një fat i madh për publicitetin e qytetit që drejton dhe të saj personalisht, por duket se Dora Bakojanis ka vendosur të qëndrojë fuqishëm në politikë. Ajo ka marrë jo rrallë pozicione të forta pro emigrantëve, me spikaturit të cilit që ai kur drejtuesit e një shkolle të Selanikut ndaluan nxënësin më të mirë të shkollës, Odise Cenaj, që të ngrinte flamurin në ditën e parë. E vën hapur në krah të djalit të ri nga Shqipëria, Dora Bakojanis deklaroi: "Ky është turp, nuk e di se ç'do të kisha bërë unë si nën, nëse kjo i ndodhte djalit tim që është student në Amerikë." Që nga ardhja në krye të Bashkisë së Athinës, ajo ka premtuar disa politika integrimi për emigrantët dhe këto i kanë dhënë popularitet mes tyre. Aktualisht, besohet se ajo është rivalja kryesore e kryeministrit Karamanlis brenda demokracisë së re, ndërkohë që është komentuar disa herë si kandidate për postin e ministrit të jashtëm apo të mbrojtjes. Thank you for your time. Faleminderit për kohën që po na kushtoni. Së pari dua t'ju pyes, si po ecën qyteti i Athinës pas lojrave olimpike? Po vazhdojmë punën që filluan para 3 vjetësh për ta përgatitur qytetin për lojrat olimpike. Por problemet në qytet nuk duket se kanë të mbaruar dhe ne po vazhdojmë punën në fusha të ndryshme. Para lojrave olimpike u bë një punë e mirë dhe kjo do të vazhdojë edhe më pas. Sigurisht Athina ka ndryshuar krejtësisht. After the games. Of course, Athens has completely changed. Yes, it is another, evident. Yes, it's another city today. Është një qytet më mikpritës, më i bukur. Ne kemi ndjekur të njëjtin program që ka ndjekur edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës. Kemi riparuar fasadat e shumë ndërtesave në Athinë. Which your mayor in Tirana made, and we have remade the facades of many buildings in Athens.
especially downtown. Sidomos në qendër, sheshet kanë fasada të reja. Kemi ndërtuar shumë zona kalimtarësh për njerëzit me aftësi të kufizuar fizike, duke u krijuar kushtet mundësinë që të dalin nëpër Athinë. Shpresojmë se trashëgimia e lojrave olimpike do të pasqyrohet në një rritje të turizmit në krahasim me vitin e kaluar. So there are many programs which we are working on, hoping that all the legacy of the Olympics will be reflected in much more tourism than we had last year. But do you think the tourism should be better in the next year? I hope so. And I believe that it will be. Dhe besoj se do të ketë. Siç e dim, problemi i turizmit është gjithmonë i lidhur me problemet ndërkombëtare që mund të ndodhin. Por që tani duket se këtë verë do të kemi një rritje të madhe dhe të rëndësishme të turizmit në Athinë. Problems which may occur, but as things are showing now, we will have a big and significant increase in tourism for the summer to come in Athens. You personally are satisfied with the comportation of the people, or the citizens during the Olympic Games here in Athens? Yes. I must say that they behaved in a marvelous way. Këto lojra olimpike patën kujdes fal gjithë njerëzve në Greqi dhe kryesisht në Athinë. Ata bën një përpjekje të madhe. I pritën të gjithë krah hapur. U treguan të gjithë shumë miqësor. Nga do shihej një buzëqeshje e madhe athinase. Kemi pasur shumë vullnetar nga qyteti i Athinës, por edhe nga emigrantët tanë. Athenians smile around. We had a lot of volunteers from the city of Athens, but volunteers also from our immigrants. I had a number of Albanian immigrants who lived here in Athens and who volunteered and became guides for the Albanian people who came over. And I believe that it was important for the city to see that they can do it, because a lot of people, of course, were very, very much anxious about Athens preparing the games. So we showed that we were able to have a big success. I know that in the Athens and the surrounding area, it is the biggest Albanian community, is concentrated the biggest Albanian community. What is the role of the Albanians in the Athenian life? Look, the change which took place in Athens in the last practically 15 years. Ndryshimi që ka ndodhur në Athinë gjatë këtyre 15 vjetëve të fundit është një ndryshim i madh. Athina nga një qytet me një kulturë unike u bë një qytet me shumë kultura. Rritja e numrit të emigrantëve, kryesisht emigrantëve për arsye ekonomike, sigurisht pjesa më e madhe e tyre shqiptar, ndodhi me ritme shumë të shpejta. Was very quick. Albanian community is the biggest immigrant community. So it was a very big change. Pra ishte një ndryshim i madh. Athinasit e përballuan këtë ndryshim të madh me shumë pak probleme. Kështu sot, në krahasim me qytetet e tjera në Europë, ne jemi një qytet ku funksionon shumë mirë bashkëjetesa mes komuniteteve të ndryshme. So today, in comparison to other cities in Europe, we are a city where the cohabitation between the communities works very well. We know that the Albanian ne dim se komuniteti shqiptar ka luajtur një rol të rëndësishëm në ndërtimin e Athinës së re. Nga ana tjetër ne po bëjmë shumë përpjekje për ta integruar sa më mirë të jetë e mundur këtë komunitet, në mënyrë që të mos krijohen tensione mes këtij komuniteti dhe komunitetit grek. To do everything which is possible to integrate this community as well as possible, so that there are no tensions between the community and the Greek community. I will prefer a sincere answer now. It is the Albanian community here. I'm talking about the immigrants, the most problematic community of the immigrants. No, I wouldn't say so. The Albanians are more than anybody else. There were some moments when we had tensions and we had problems. Një pjesë e këtij komuniteti ishte aktive në krim. Padyshim që ky ishte një problem sepse kriminaliteti i tillë pasqyroi në të gjithë komunitetin. And that was a problem, of course, because any criminality of this kind reflected to the whole community. So when you see the reactions... In fact, the criminality has not the nationality. Në fakt, kriminaliteti nuk ka kombësi. Criminality has no nationality, but it is very easy, you know,
Sigurisht kjo është e vërtetë, por kur sheh një kriminal që vjen nga një vend tjetër është shumë e lehtë të mendosh se duhet të kesh frikë nga ky komunitet. Por reagimi i grekëve dhe i pjesës tjetër të komunitetit shqiptar ka pasur shumë rëndësi. Para një muaji ndodhi incidenti i autobusit. Komuniteti shqiptar u shfaq më i fortë se ai grek dhe thanë, ata nuk na përfaqësojnë ne. The Albanian community came out much stronger than even the Greek community, saying that this does not represent us. So if we want to live together, nëse duam të jetojmë bashkë, duhet të dimë se ka ligje, dhe ligjet duhet të zbatohen nga të gjithë, qofshin grek, shqiptar apo çfarëdo. Dhe ne mund të jetojmë të gjithë së bashku kur pranojmë rregullat e shoqërisë. When we accept the society rules. Have you seen or do you A think keni parë, exist apo më mirë të them, a ekzistojnë në Athinë raste të racizmit kundër shqiptarëve? Look, racism in Greece is not Shiko, racizmi në Greqi nuk është filozofia e grekëve. Ne grekët kemi qenë vetë emigrant për shumë dekada. E di kam punuar me emigrantët grek kur isha në Gjermani. Punoja për gjermanët, por në fakt për komunitetin grek. Në Greqi nuk kemi reagime të tilla. When I was in Germany, working for the Germans, but practically for the Greek community. So in Greece you don't have this kind of reactions. There might be some people who mund të ketë disa njerëz tek të cilët vjen re reagime ksenofobike apo raciste, por kjo nuk është në karakterin kombëtar grek. Nuk është gjëja e parë që do të shkonte në mendje për Greqinë. And what do you think is the perception of Cili është mendimi, opinioni i Athinës për komunitetin shqiptar që ndodhet këtu? The immigrants here? Well, I don't think that they have any problems. Nuk mendoj se kanë probleme, të paktën jo të mëdha me komunitetin shqiptar. Është shumë e rëndësishme që vetë komuniteti shqiptar mundohet të integrohet në mënyrën më të mirë të mundshme. Kur sheh reagime negative apo tensione, padyshim që mesazhi është i gabuar. Ndeshja e futbollit ishte shembulli më i mirë, ku gjërat shkojnë keq kryesisht sepse njerëzit bëhen fanatik. Por nuk duhet të jetë ky mesazhi. The message is the wrong one. For example, football is a very good example when everything goes wrong. Mostly, because people get fanatic about it. But that should not be the message. We are neighbors, we are neighboring countries. Ne jemi vend e fqinj. Sot kemi një përqindje të madhe të emigrantëve shqiptar kryesisht në Athinë. Sigurisht ne jemi përgjegjës për një pjesë të ekonomisë në Shqipëri, sepse ka njerëz që duan të kthehen përsëri në Shqipëri. Responsible for part of the economy in Albania because the people want of course to go back at one point. Prandaj mendoj se duhet të përqendrohemi tek ajo që na bashkon dhe të punojmë së bashku, më tepër se sa të përqendrojmë vëmendjen tek disa raste që japin mesazhe të gabuara. Some cases which send the wrong message around. A part of the Albanian community here is pjesë emigrantëve shqiptar që ndodhen këtu janë ende të paligjshëm. Pra nuk I kanë dokumenta. A mendoni se është më mirë që emigrantët kenë një status më të qartë? Have a better status of the immigrants here? I believe it is very important that the immigrants are Besoj se është shumë e rëndësishme që emigrantët të jenë të ligjshëm. Greqia s'mund të jetë një shtet ku njerëzit të hyjnë të dalin si të duan. S'mund të jemi një hapësirë e lirë. Kjo është e pamundur. Ne jemi shtet. Prandaj duhet të kemi legalizim të emigrantëve. Është më mirë si për grekët ashtu edhe për vetë emigrantët, sepse kështu ata mund të sigurohen se kanë të drejta, se nuk është e mundur të qëndrosh në një shtet në mënyrë të paligjshme. It is better for the immigrants themselves, because then they can be assured that they have the rights. That it is not possible to stay in a country illegally. And let me just add, because we have Dua të shtoj se për shkak se në Ballkan kemi probleme kriminaliteti, trafikim të qenieve njerëzore, duhet të tregojmë shumë të ndjeshëm dhe shumë të rrept për dokumentet ligjore. Mes ministrit ton të rendit publik dhe atij shqiptar ekziston një bashkëpunim I mirë për të realizuar një gjë të tillë. Good cooperation between our Minister of Public Order with the Albanian Minister of Public Order to make sure that this is happening. What are the programs of Cilat janë programet e zyrësuaj për integrimin e shqiptarëve në shoqërinë greke apo në shoqërinë athinase? As you know, we have our kindergarten. Në kopshtet tona në mbar Athinën ka një përqindje të madhe të fëmijëve shqiptar. Ata trajtohen njësoj si grekët, si qytetarët e Athinës. Ata mund të shkojnë në kopshtet e tyre. Për një çerëkore do të hapim një qendër të re mikpritse për emigrantët,
e cila ndodhet në një nivel krejt ndryshe, në një vend ndryshe, më shumë e efektshme, e shpejt. Po të dëshironi mund të vini të shikoni. We are opening up now in a quarter of an hour a new welcoming center for immigrants, which is in a completely different level and a different bureaucracy and much more effective and quick and better as an establishment. If you want, you can come with me and you can see it now. Our group should do that. And we are making lessons. Po japim mësim grave shqiptare apo edhe burrave shqiptar në mënyrë që ata të ndjekin mësimet e fëmijëve të tyre, që të kuptojnë se çfarë po mësojnë fëmijët e tyre. Sigurisht, qendrat tona bashkiake janë gjithmonë të hapura për të pritur emigrantët, t'i ndihmojmë me kërkesat e tyre. And of course our municipal centers are always open to receive the immigrants when they want to have their own feast Një gjë tjetër që kemi bërë, kemi hapur një stacion radiofonik për emigrantët. Kjo do thotë se mund të dëgjosh lajme në shqip. Aty jepin lajme nga Greqia dhe Shqipëria. Ata e dinë se kur ndezin radion, do të dëgjojnë gjuhën dhe lajmet e tyre. Është shumë e rëndësishme. This radio station is a radio station for our immigrants, which means that you can listen in Albanian language all the news from Albania, from Greece. They are giving, they know that when they open their radio, they will hear their language and their news. It is very important, It's the radio of the municipality. Është radio e bashkisë? The municipality. Po, është radio e bashkisë. Zoti Rama, kryetari i bashkisë Tiranës. Mr. Rama, the mayor of Tirana, has been here. Cilat janë planet apo marrëdhëniet What are konkrete the mes Athinës plans dhe or the Tiranës? concrete relation between the Tirana and Athens? Well, I will go for a Nga visit to pranvera mbase Tirana, do të shkoj për një vizitë në probably Tiranë. sometime in spring. Sorry, have you ever been in Tirana Keni before? qenë më parë në Shqipëri? When? Many times. Patjetër, And shumë the first herë. time has been? The first time keni has qenë për herë të been parë? Në vitin 1990. 1990. 1990 has been the first Në visit vitin of the 1990 Greek qenë Prime vizita Minister. parë e Of the kryeministrit Greek grek, Prime Minister. babai I was tuaj then with the Mitsotakis. Greek Prime Minister. Po, kam qenë në It Tiranë me was the first kryeministrin visit grek. of the foreign Ajo ka qenë vizita e parë politicians një in kryeministri Albania të after muaj pas 1990. 50 vjetësh. Yes. Po, he ka was the qenë first kryeministri i prime parë minister që who shkoi në went to Shqipëri dhe Albania unë at isha the atje. time. Pra And nga I was pranvera do there. të shkoj dhe sipas marrëveshjes që kemi So bërë do të I'll go dërgojmë pemë në sometime in Shqipëri. spring, Kur gjërat të jenë pak sa and gati we do will të jem send, atje. by the agreement we made now, the trees and which we want to send to Tirana, and then when the park is a little bit ready, I'll be there. You said you have Thatë se been keni qenë shumë herë në Shqipëri. many times Si janë dukur in Tirana. ndryshimet How që janë you bërë have në seen Tiranë the apo në changing Shqipëri në përgjithësi? of Tirana or the It Albania is in very general? important. Them se What janë is your bërë first ndryshime të impression of rëndësishme. 1990? Cila ka qenë përshtypja juaj e parë në vitin But the real one. 1990? Përshtypja e It was vërtetë. not a wonderful impression. Nuk ka qenë një I must say. përshtypje mrekullueshme. It was very great. Tirana ishte shumë gri. Kur vizitova për herë të parë Shqipërinë në vitin 1990, pata përshtypjen se ngjyra që mbizotronte ishte gria. Tani Tirana është bërë një qytet shumë ngjyrash. Njerëzit kanë nevojë për ngjyra në jetën e tyre. Tirana has become a city with colors. And people need color in their lives, And especially in Balkan area, Sidomos zona e the Ballkanit. Mediterranean. Everywhere. Gjithkund, It's jo not vetëm only në zonën e especially in the Ballkanit. Balkan area, Është edhe but pjesë e it is karakterit also tonë. part of our Por njerëzit character, kudo but në botë kanë nevojë për ngjyra. everywhere in the world you need color. And the last question, Dy pyetje të fundit. or Cila do two të last jetë karriera questions. juaj në të In ardhmen? fact, what will be your career in the future? In politics, Kur merresh me you politik never nuk e di know asnjëherë what se çfarë do të exactly jetë me your career saktësi will be. karriera jote. I'm Your father should be an Do example të for ndiqni you. shembullin e babait tuaj? I'm doing my job. Sot jam kryetare e bashkisë. Ndoshta një ditë do të kthehem përsëri në parlament, por siç thot Rudolf Giuliani, kur merresh me politikë, di vetëm se çdo të ndodh 6 muaj të ardhshëm. And the last question is, Dhe it is pyetja e difficult fundit. for a woman A to është e be the vështirë mayor për of një Athens? grua të jetë kryetare e bashkie e Athinës apo I kryetare e think bashkie në the first one. përgjithësi? Yes, I am Besoj the se ju jeni e first para grua që It drejton në was Athinë. difficult at the beginning for some reason which Në I fillim ka don't qenë e completely vështirë, për understand. disa arsye The që nuk i Athenians kuptoj voted plotësisht. for members Athinasit kanë of votuar për gra parliament deputete, women, but por they never asnjëherë për voted një for grua a si mayor kryetare woman. bashkie. I don't Përse? know why. Nuk e Probably di, because I ndoshta think it mendojnë was se a është very punë e vështirë, difficult por job shpresoj to se do. tani po mësohen me një grua në detyrën e kryetares së bashkisë. Now they are getting used to having a woman mayor, I hope. Are you satisfied? A on jeni that? i kënaqur për këtë? I'm satisfied, yes. It's important that Po jam e the kënaqur. Athenians Ka shumë rëndësi që Athina si ta ndjejnë që qyteti ka përmirësim.
që të jenë përsëri krenar për qytetin e tyre. Dhe ky ka qenë një synim i madh që kemi vënë vetes dhe për të cilin kemi punuar. And this was a very high target which we had put and worked for. Thank you for the interview. Faleminderit për kohën që na kushtuat.